Dashur miq të bibliotekës, më mbrëma mirë se keni ardhur. 20 mjeshtrit e hershëm shqiptar është libri për cilin do të flasim sonte. Është një lloj historie e përmbledhur e fillesave të artit pamor shqiptar. Autori është Suzana Varvarica Kuka, të cilën e kam të ftuar në studio. Zonja Kuka, më mbrëma mirë se keni ardhur. Faleminderit, Arta, për ftesë. Kam në dorë një libër shumë simpatik dhe e konsideroj një libër të dobishëm. Në fakt, nën titulli është Historia e artit për fëmijë dhe të rinj. Gjykoj që nuk është kështu, nuk është një libër mirëfilli adresuar të rinjve dhe fëmijëve. Për dy arsye. Së pari sepse ne kemi mangësi në informacionin tonë lidhur me artin pamor shqiptar, më shumë se sa të rinjt dhe fëmijët e sotëm. Problemi është tek të rriturit, për shkak të mungesës historisë së artit në shkolla nuk është studiuar ndonjëherë. Ndaj ky boshllok i hershëm është momenti të filloj të mbushet pak nga pak. Arsye tjetër që mendoj që është një libër që e ka përcen këtë kufi e moshe, është fakti që është një lloj panorame përgjithshme, pra është një, po quaj një libër xhepi pavarësisht për masave, është një libër që mund ta shfletojmë her pas here të gjithë, pse jo, për t'u informuar. 20 mjeshtrit e hershëm shqiptar. Pse 20? Pse pikërisht këta emra është një situash përmbledhje e plotë e artistëve të fillesave në Shqipëri, apo ju keni përzgjedhur? Tere, po e nisë atje në fillim ku ju bëtë hyrjen, dhe vërtet që libri unë ja kam adresuar fëmijëve edhe të rinjve nga mënyra e thjesht e të shprehurit të mendimeve, por natyrisht edhe një i rritur në arsyet që e dytë që ju përmendët, ku historia e artit shqiptar nuk shfletohet me shumë, do thosha me shumë kohë, ose me shumë dëshirë, ose me edhe të obliguar, të rriturit nuk e kanë në dorë. Do të thonë, ky libër në qoftë se do jetë në një familje shqiptare, mund t'i përkasi të gjitha moshave. Ky është hapi parë. Po, është një hapi parë që mund t'i përkasi të gjitha moshave. Ndërsa janë 20, krejt rastësisht nuk ka të bëj as pak me në një, po themi me një prapakuptim ose ku një zeta mund të thot diçka, jo, as pak. Unë mbyll aty në vitin 1916 me lindjen e Fotostamos dhe konkretisht fillon me Kolidromenon, me lindjen e ti në 1860 dhe deri këtu u bë një zeta. Pra ju keni bërë një renditje kronologjike, duke u nisur nga viti i lindjes së autorëve po, më të rëndësishëm të fillesave. Nga viti i lindjes së autorëve, unë kam bërë një kronologji, sepse nuk desha që të bëj një përzjedhje të cilësive estetike, po themi në artin e tyre, por më së shumti është situash një libër informacioni, ku nuk mungon edhe diçka estetikisht për këta artist, edhe për kohën në të cilën ata e bën krimtarin e tyre. Kështu që 20 është rastësi, por që më vonë, do të ketë një grup tjetër, po prej 20 artistës. Do të vazhdoj. Po, do të jetë i vazhdushëm. Këta janë autorët e fillesave dhe në fakt janë autorë shumë të rëndësishëm. Për një informacion më të plot, mendoj që ja vlen të lexohet lista e emrave që janë të pranishëm në këtë libër. Kol, gjithmonë në një renditje kronologjike, Kolidromeno, Spiro Dzega, Vangjel Dzengo, Andrea Kushi, Simon Rota, Vangjush Mio, Odise Paskali, Dimitër Çani, Abdurrahim Buza, Lazar Nikola, Zef Kolombi, Androniqi Dzengo, Antoniu, Hasan Reqi, Anaq Paço, Sadik Kaceli, Kristina Koljaka, Sofia Dzengo, Papa Dimitri, Nezhmedin Zajmi, Bukurosh Sejdini dhe Fotostamo që është i fundit që ka lindur në radhë në këtë përmledhje. Juve keni bërë një, keni zgjedhur një format standard për të gjithë autorët e pranishëm, pra janë informacionet e përmbledhura, të shkurtra, dhe dy informacione vizuale, të themi, është një portret, ose autoportreti, autorit dhe një vepër përfaqësuese e gjithë secilit. Ajo që më bëri përshtypje nga shkletimi i librit ishte, më provokoi një pyetje, më ngjalli një kuriozitet. Disa prej autorëve janë artist pamor, janë piktorës e skulptorë, disa për tyre janë me autoportretet e tyre, disa me portretet të tjetër kujt. Për shumbull, portreti i Vangjel Dzengos është nga Androniqi Dzengo Antonio, është e bia. Të tjerë janë me autoportretet, për shumbull, Kolidromeno është me autoportretin e ti. Të tjerë janë pak, por janë me gjitha të me fotografi. Andrea Kushi, për shumbull, është i paraqitur me thjesht me një fotografi. Ka dy arsye. Dhe po mendoja, pse një autor pamor nuk e pikturon veten, ose që nxit një autor pamor t'i bëj vetes, ta modeloj veten në një skulptur apo në një pikturë, s'ka rëndësi, po të dalë para pasqyrës.
dhe ku nuk e bëm se se bëm. Po, ke dhe drejtë. Spari ka dy arsye. Ata që e kanë ato portretin, erdhi si rezultati kërkimeve për të gjetë ato portret tek të gjithë. Dhe do vazhdoj po me këtë... Kjo ka qenë një punë kërkimore e gjatë në kohë apo në funksion të këtij libri? Për të kërkuar ato portretet e autorit? Jo, për disa ishte e thjeshtë sepse ne tashmë i njohim në historinë e artit dhe disa prej tyre janë dhe në Galerinë Kombëtare të Arteve, disa i kanë në familje, domethënë fëmijët e tyre, por kërkimi ishte i vështirë sepse tek disa nuk u gjetën sepse dhe informacionet u morën me vështirësi. Dhe këtu do të hap një parantezë për të thënë që historia e artit shqiptar ka ende vështirësi në mbajtjen e informacioneve të sakta që burojnë nga familja fillimisht për artistin, jo thjesht në institucionet kulturore si që është Galeria Arteve. Pra, jemi duke thënë që familjet nuk kanë informacion, apo ato hapen probleme nga njerë? Jo, nuk kanë hapur probleme, po shpesher nuk është se e kanë informacion e plot për familjarët e tyre. Dhe më thënë, vjen si një mangësi e tërsishme në edukimin tonë, pra kur kemi sot histori të pakët të artit të përkthyer në libra, kjo vjen sepse edhe vetë plejada e zhvillimit si të personaliteteve të artistëve, po themi në veçanti, ashtu edhe në grup, është shumë e vështirë. Domthonë, po të shikosh në botë, po marrim emra të njohur. Ne kemi Colide Romanon, një personazh të njohur, po themi. Picasso në botën e artit e europian. Janë shkruar me qindra libra dhe kam me qindra fakte, të cilat i bëjnë publikun që lexon dhe publikun që sheh për të shkuar mbas tij. Kurse ne kemi shumë pak fakte të shkruara dhe shumë pak fakte të tjera vizuale për të vajtë drejt artistit. Pra, jemi tamam siç thatë ju në fillime. Ende jemi në fillime, pavarësisht se kanë kaluar kaq kohë. Domthonë Colide Romano ka vdekur në 1939, por përsëri kemi studime të veçanta, jo studime, po themi akademike, ku një sektor i gjithë meret me Colide Romano, ose 2-3 studius meren me të. Dhe ne ti kemi të gjitha faktet për t'i marë, për t'i konkretizuar dhe për t'i zvogluar për moshat e vogla pastaj. Tullat e para të këti muri tani kanë filluar të vendosen, dhe kjo është një ndërata libra. Me gjitha të sërisht, kuriozitetin e kam të pashuar, autorët e për Kristina Koljaka, nuk ka një autoportret të saj? Jo, nuk ka një autoportret të Kristina Koljaka. Nuk ka, disa autorat e nuk kanë, kryesisht po të shikosh skulptorët nuk kanë autoportrete. Ose mund të kenë pas autoportrete, por unë nuk kam arritur t'i gjej, sepse shpesher studiot e tyre nuk janë më. Si rezultat edhe i transformimit qytetit Tiranës, ku mund të ketë që një studio e tyre dikur, por tashmë nuk është më studio e tyre. Ose të fëmijëve që nuk jetojnë brenda Shqipërisë, por janë jashtë vendit. Pra mundet që vepra që kanë ekzistuar, kanë humbur. Po, mundet që shumë vepra të artistëve shqiptarë, të periudës para viteve 90, dhe po themi dhe të 10 vjeçari mbas viteve 90, edhe janë të humbura, edhe janë të shitura në një koleksionist të vendit ose të huaj. Pra, po dalë përsëritë, ka ajo mungesë e kulturës së mbledhjes së dokumentacionit të një artisti në të gjitha fushat e tij, ndash biografike, ndash artistike, ndash estetike, ndash të dokumentacionit të shkruar për të nga të tjerë. Është shumë e vështirë në Shqipëri. Besoma këtë, shumë e vështirë për çdo studius që merret në këtë fushë. Zërna, ju e thamë, në fillim keni ndjekur një renditje kronologjike si pas vitit të lindjes të autorve. Unë nuk do zgjedh, nuk kam zgjedhur të t'i respektoj, t'i përmbahem kësaj renditje. Dua da fillojmë diskutim, së do flasim për disa prej autorve. Dua t'i anisim diskutimit duke u fokusuar te Kristina Koljaka. Arsyeja është, sepse është skulptoria e parë shqiptarit, në titulli është, skulptoria e parë shqiptarit e shekullit të 20, është një punë që nuk e di fizikisht e gjykoj shumë të vështirë se sa puna e një piktori që është përpara një telaje, me disa tubeta, me disa penela. Ju vetë jeni skulptore, a është e vështirë në fakt fizikisht dhe pse një artist zgjedh të bëhet skulptor dhe jo piktor? Ti je skulptor, gjykoj unë, piktor duhet jesh patjetër më parë. Normal, janë ka një lidhje të përbashkët që është vizatimi. Domthonë pa vizatimin, pra pa një sipërfaqe dy-dimensionale dhe pa lapsat, nuk mund të shkosh as në drejtimin piktorik dhe as në drejtimin skulptoror. Pra ajo i lidh bashk.
Do në kjo është, si tu ashtë, zanafila dhe aja e alfabetit në artë, pra vizatimi e shumë i rëndësishëm, dhe që të bëjë skulptorë mund të ja përvojën e Kristina Koliakës, cilën e njo shumë mirë, sepse e kam takuar disa herë për para se të shkruaj librin e saj, dhe naturisht që kure pyesja Kristinën që pse ju u bët skulptore, ajo përsëri shkonte tek fëminia e saj, është nga Kavaja, dhe në Kavaj, që ne na duket si një qytet i largët, i vogël, shumë periferik, mos harojmë që ka qenë një shkollë amerikane e femrës ose e gruas, ku gratë, në përgjithësi gratë e krishtera, shkonin dhe e ndiqnin këtë shkollë, duke marrë shumë materje, nuk prekni shumë materje, jo vetëm të artit, por edhe të, po themi, të jetës e përditshme, pra si duhet ishte një grua. Po, të artizan. Pra ishin shkollat murgeshave, po, kresisht. Po, një loj shkollë murgeshash, po jo shkollë murgesh, ishte shkollë shumë liberale, se sa e shkolla, por profesionet mereshin të gjitha, prekeshin të gjitha. Dhe Kristina që fëmi, nga mamaja e vetë që e ndishte atë shkollë dhe e kishte ndjek atë shkollë, ka marrë këtë lloj informacioni pra të vizatimit të artit. Dhe natyrisht që zgjodha skulpturën, thotë Kristina, sepse më duke e një artë shumë i çuditshëm se sa arti i pikturës. Mm-hmm. Do më thënë, brënda fëmisë, si Kristin, rritë i qudia dhe donte që ta prekte dhe arriti ta prekte. Sepse Kristina ka vajtë bashkë me motrën e vetë në një moshë shumë të vogël në Itali, sepse për posë kësaj shkolle, si që përmënda, në Kavaj kishte dhe një mentalitet shumë të ashpër të pjesës anadolake të ati qyteti, ku vajzat që rinin të zbuluara, si që ishin vajzat e krishtera, vazhdimisht dhe me flokët gjata, duhet të themi këtë që në atë kohë flokët e gjata, ishte shumë vështirë të priteshin flokët, pra të mbaje flokët shkurtra, duhet të mbaje flokët gjata, që mund t'i kishe në një mosh madhore e martuar të lidhura, bukur, por në moshën e vajzëris rinin të gjata, dhe shumë meshkuj i të rishin nga flokët vajzat koljaka. Kështu që kur vjen babai i vet nga studimet dhe nga punët e ndryshme, sepse ai është edukuar në Maltë dhe në Itali, por si inxhinier profesionin e vet e kryente jashtë Shqipërisë, i vesh vajzat me ferexhe. Pra, i vesh ato që për të mbrojtur. Po, për të mbrojtur dhe të mos i njihnin më se cilat mm-hmm. ishin dhe të mos ju kapnin flokët nga mbrapa. Dhe më pas merr hapin e dytë ati që i çon jashtë. Kristina ka studuar që në shkollën, po themi në shkollën e mesme, në atë klasën e 7, siç ka qenë atëherë dhe deri sa ka mbaruar Akademinë e Arteve në Rom, ka qenë në Rom dhe ka marrë këtë edukim atje vetëm për skulpturën. Mm-hmm. Dhe Kristina prandaj dhe i quaj skulptoria e parë shqiptare shekullit 20, sepse erdhi e mirë informuar për këtë art, pavarësisht se çfarë bëri ajo mbas. Është tjetër, mm-hmm. po themi, kategori mendimesh që duhet themi, por Kristina e zgjodhi me vetdije. A bën artistet gra, skulptorët gra, vepra të mëdha, monumentale, apo merren me vepra të një përmase më të vogël? I bëjnë të dyja, edhe në historinë e artit shqiptar. Flas për tonat, po, për tonat. Kristina ka krijuar monumentin e Leninit, pavarësisht se ishte që ka qenë te galeria e arteve. Po, që ka qenë përballë. Përballë. Ishte me kurrizë nga galeria e arteve, po përballë bulevardit dhe përballë fare kishte edhe Stalinin, që ishte një vepër e një autori rus. Pra Kristina arriti ta realizonte Leninin në bazë të konceptit të kërkuar. Vetë, ajo nuk ka bashkëautorësinë atë. Jo, nuk ka. Kjo grua nuk ka bashkëautorësi në monumentin e Leninit. Gjë e cila tregon që gratë mund ta ndërtojnë dhe ndërtojnë shumë mirë një monument, ashtu siç ndodh me shumë gra të tjera në botë që janë artiste monumentale, ku nuk prekin vetëm modelimin në balë dhe pastaj e derdhje në alçi dhe kthimin në bronz nga fonditorët, por ka gra të cilat punojnë me vegla mekanike dhe elektrike, si që janë tornot e mëdha, janë presat e mëdha, janë situash puntograf të mëdhej, ku realizojnë skulptura edhe gigante. Skulptura në hekur, skulptura në hekurin ku e lenë që ai të atrofizohet dhe të krijojë atë ngjyrën e kuqe, por edhe në hekurin a çajo, siç është çeliku, domthonë në të gjitha teknikat, gurin, që është një nga teknikat më të hershme dhe më të përdorshme, por edhe në akull, punojnë gra skulptore në botë, domethënë i bëjnë të gjitha, po themi të gjithë teknikat, gjithë mediumet, një grua skulptore i përdor me duart e saj.
Por vjen ndoshta një moshë, ashtu siç edhe për burrat, artistë burra, që të rrihen dal nga dal dhe bëjnë edhe skulpturën e vogël, ose me konceptet e tyre në bocete mund t'i zmadhojnë artistë të tjerë. Do më thonë, po themi ndimësat e tyre. Kështu që çdo gjë funksionon njësoj si për gruan dhe për burin në artin e skulpturës. Treguat historinë e Koljakës kur ka qenë vajzë vogël, situatën e vështirë të saj dhe në fakt do ta themi që në atë kohë ishin fillimi i viteve 900, e vështirë ka qenë atmosfera për artistët në përgjithësi, edhe për burrat dhe për djemt. Është vërtet. Akoma më shumë duhet të ketë qenë për vajzat që donin të zgjidhin këtë profesion. Në listën tuaj për 20 autorësh, gratë janë të pranishme, gjithsesi pak, por janë. Po janë. Le të flasim pak për atmosferën. Çfarë nga çfarë familje vinin këto vajza që zgjodhen të bëheshin artiste, që e patën këtë mundësi për të bërë artiste? Natyrisht fillimisht pavarësisht se mund të tingëlloj pak jo shumë e këndshme, por duhet të themi që janë vajzat të cilin vinin nga familje të krishtera. Si në Kavaj, si që ishte Kristina Koljaka, ndërsa në Korç, familja Zengo është e gjitha familje ku baba i vetë Vangjeli, lindi vetëm vajza, ishin 7 vajza, dhe ai u dha profesionin e ikonografit, sepse dhe vetë ishte ikonograf, dhe i merte në dyqanin e tij. Të shtatave, të gjithave. Të shtatave ju a dha, pavarësisht se ato u morën dhe me muzikën më vonë, u morën dhe me artet të tjera. Por e rëndësishme është që 3 nga vajzat janë ikonografe, për posë që janë edhe artiste të mirëfillta të artit laik, sepse si Sofia, ashtu dhe Androniqi, studuan në Athinë, në shkollën e artit të Athinës, dhe sollën, si thuash, edhe trajtesën e artit laik, ose siç mund ta quajmë më thjesht, pikturën në kanavacë, jo vetëm pikturën mbi dru, siç është ikonografia. Pra babai, Vangjeli dhe Jema, e këtyre 7 vajzave, ishin të lidhur totalisht me artin, sidomos me artin pamor. Kjo për mua është shumë e rëndësishme për ta përmendur që vetëm nga këto lloj familjesh mund të dilnin gra artiste. Pra ta perceptoni dhe ta pasironi figurën e njeriu në dy dimensional. Ndryshe nuk mund të ndodhte në familje të tjera. Nuk ka ndodhur e njëjta gjë me burrat artist. Pra ata jo gjithmonë vinë nga familje artistësh. Madje kanë pasur dhe pengesa. Është e vërtetë. Çfarë ndodh me burrat në këtë rast? Me burrat, sidomos dhe në atë kohë, pra mentaliteti asaj kohë, gjithmonë burri ka qenë atë suazën e mbrojtjes. Pra i mbronte shoqëria, i mbronte familja, si thua, i mbronte vetë individualiteti i tyre për të qenë jashtë dyerve të shtëpisë. Kurse për femrën është pak më e vështirë që të dalësh thjesht e mbrojtur, ta lësh me shumë thjeshtësi derën e shtëpisë, derën e madhe, themi, jo derën e dhomës tënde. Pra ta kapërcesh atë dhe të thyesh mentalitetet, sidomos në atë kohë dhe po themi deri në vitet 40-45 ka qenë shumë e vështirë. Them vetëm familjet e mirë informuara, të mirë edukuara, ku baba i vajzës ka qenë i edukuar jashtë kufive të Shqipërisë, mund të realizonte edhe një fëmijë ku mund të jepte të drejtën për të studiuar edhe në fushat e artit, përposa edhe në fushat e tjera. Në fillim të viteve 900, shkollimin në Shqipëri ka qenë, flas për shkollimin e lartë, ka qenë i pamundur, jo vetëm në fushën e artit, por në të gjitha fushat. Dëmos shqiptarët shkonin edhe studionin jashtë. Çfarë shkolla kanë kryer kjo 20 që artistëve që keni paraqitur ju në libër? Dhe çfarë fryme ka ardhur prej andej? A dallojnë këta autor nga njëri tjetri për shkak të shkollave që kanë kryer? Natyrisht edukimi i tyre fillestar është, po themi, gati i barabartë. Dhe kanë qenë, si thua, artistë të cilët duhet të pasironin natyrën ose natyrën e objekteve në mënyrë të drejtë për drejtë. Pra, duhet të ishin sa më shumë të zanatëshi. Do me thënë, një shishe duhet ishte shishe, po themi. Një portret duhet ishte portret. Pra, arritën të bënin diçka para se të largoheshin. Ndërsa në shkollat që ata shkuan në Europë, po themi, rreth e qarë gjithë shteteve të Shqipërisë, qysh në shkollën e Beogradit, në shkollën e Bukureshtit, në shkollën e Parisit, në shkollën e Romës, në shkollën e Athinës, janë shkollat të cilat tek tu kanë disa dallime që mundet t'i shohim në fillimet e krimtarisë së çdo artisti që është në libër.
por më pas me kthimin, me ardhjen në Shqipëri, duket sikur ato njësohen, bëhen përsëri gati të barabartë. Por natyrisht shkollat kanë diferencime, sidomos shkolla e Parisit me shkollën e Romës ose shkolla e Parisit me bashkë me shkollën e Bukureshtit, janë gati në një frym, sepse dhe vetë shkolla e Bukureshtit ka, si thua, dek të lidhura të studimeve me shkollën franceze dhe shkolla e Romës me shkollën e Athinës janë më të afërta. Si duket edhe lashtësia nga vinë këto shkolla, pra po themi arti i lashtë romak, arti i lashtë grek, ndërtonte edhe shkolla ose programe të cilat duhet të ishin akademike në thellësi të tyre, ndërsa shkolla franceze gjithmonë si një shkollë më liberale silte edhe nuanca të një moderniteti po e quaj të asaj kohe të një lloj impresionizmi shumë të këndshëm që ndërhynte në dejet e trajtimit me ngjyra ose në dejet e trajtimit me volume, gjë e cila është karakteristik dhe në Bukuresht, sepse shkolla e Bukureshtit, Akademia e Bukureshtit ishte e lidhur pasgjithësimisht me shkollën franceze, sepse sapo mbaronin shkollën artist rumun shkonin dhe bënin, si thua, gjithë specializimet në shkollat franceze. Gjë e cila tek ne dallohet me Sadi Kacelin, i cili ka një frym krejt tjetër, po ta shohim, dhe nga mënyra e kompozimit dhe nga mënyra e vendosjes së figurave ballas njëra tjetrës ose koncepti i ndërtimit të lëvizjes së figurës është shumë më i ndryshëm se sa në shkollën e Romës dhe në shkollën e Athinës. Pra, ka diferenca. Por mbas viteve 40 kur ato erdhën dhe vjen realizmi socialist, diferencat fillojnë të minimizohen. Hy në kontura krejt të tjera. Përmendët pak më parë shkollën e vajzave të Kavajës, pra në Kavaj në atë kohë, në ato vite, në fillim të 900-s kishte një shkollë të mesme vajzash. Tek tuk në qytetet e ndryshme të Shqipërisë kishte shkolla të kësaj natyre. Çfarë ndodhte me shkollat e artit të mesme? Ju i referoni përmendni në libër shkollën e vizatimit në Tiranë, drejtori i cilës ishte një italian, Mario Ridola, ka pasur dhe pedagogët e parë shqiptar janë ndër emrat më të njohur edhe nxënësit e shqiptar të asaj kohe, të asaj shkolle janë emra që më pas u bën të mëdhenj. Le të flasim pak për këtë shkollë, është interesante, mendoj. Po, shkolla ka qenë, si thua, një... Ka qenë e vetmja shkollë arti në Shqipëri? E vetmja shkollë arti, kishte lice në Korçë, po themi, ose në Shkodër kishte gjimnaze, por nuk kishin... Nuk kishin të mërshilat të fokusuar atë arti. Nuk kishin këtë fizionomi të shkollës. Kjo ishte një shkollë, po themi, plotësisht që i përkiste artit. Dhe si domos arti pamor. Ishte kurs apo ishte shkolle mirë fillt 4 vjeçare me gjithë lëndët e tjera? Jo, ishte shkollë që fillonte dhe përfundonte me 4 vjeçar, por kishte nxënës që t'i kalonin edhe bëni dhe me 2 dhe me 3 në arsye të impenjimit që ata kishin. Por në përgjithësi ka qenë 4 vjeçare sepse u hap, do më thënë, u iniciu në vitet 1931, por dokumentacioni i saj edhe në Ministrinë e Arsimit asaj kohë, është në fillim të vitit 1932. Është shkollë e mirëfillt, sepse po të shikojmë rezultatet asaj shkolle në punët që ruajnë, këta artist i janë të, po themi, për kapacitetin tonë shqiptar, ta e se kohë, unë i quaj punë të mrekullushme. Janë impenjative dhe kanë situash si produkt të tyrin të arin që 5 parimet bazë të pikturës, po themi në këtë rasi që është tekstura, volumi, hiedrita, pastërtia e ngjyrës, të jenë të gjitha bashkë, linja, pra të jenë të gjitha bashkë dhe të janë të mësuara mirë. Dhe Ridola, Mario Ridola, që ishte oficer i asaj kohë, po ishte edhe piktor, si thua është drejtori i shkollës dhe ne unë këtu dua ta theksoj fort, sepse gjejmë materiale dhe dokumentacione në arsye të sistemit, po themi të realizmit socialist, që emri i Mario Ridolës shkon pak më poshtë ose nuk është thënë, por ka ardhë koha që të themi që ky ishte drejtori i shkollës dhe natyrisht do ishte drejtori i shkollës, sepse kërkesa për të pasë artistë mirë informuar dhe të diplomuar në universitetet duhet patjetër të ishte shkolla e mesme dhe lidhja e Zog, e mbretërisë Zog në atë kohë me, po themi, me të qinta fjet e veta me sistemin fashist, jo në kuptimin negativ, por me sistemin italian të kohës, bëri që të ndërtoi kjo shkollë. Dhe Ridola vjen me këtë arsye. Nuk ishte një shkollë private, apo jo? Jo, nuk ishte shkollë private, por mbështetej nga mbretëria shqiptare. Sepse shohim që janë bërë edhe ekspozita,
në arsyetimin e mbretërisë janë dhënë edhe çmime mbas ekspozitave të studentëve dhe janë dhënë edhe bursa për të vajtur jashtë në bazë të përfundimit të kësaj shkolle. A mund të përmendim disa prej pedagogëve të shkollës dhe nxënësve që më pas u bën emra të mëdhenj? Po. Përpos dhe pranë Ridolës ishte Odise Paskali, që duhet ta përmendim, ishte një nga figurat më aktive të kohës, pra artisti më aktiv i kohës, pavarësisht se s'kishte mbaruar për një shkollë të plot në Itali për arte, por për filologji, ka qenë një njeri me dije të tepërta dhe që vuri të gjithë bateritë e veta në art dhe në, po themi dhe në dije, në mendim për ta ndërtuar këtë shkollë, për ta çuar më tutje. Dhe pastaj vinë me radhësh Andrea Kushi, që kishte mbaruar në Beograd, dhe këta situashin shtreshja që e mbante këtë shkollë. Dhe pastaj të gjithë nxënësit që dolën nga kjo shkollë, se Shadi Kaceli, Bukror Sedini, Asan Reqi, të gjithë kanë dalë nga studimet e kësaj shkolle. Përveç se tre femrave që kanë studuar jashtë dhe nuk kanë qenë në këtë shkollë, siç tham Androniqe dhe Sofia dhe Kristina, ato kanë studuar në, më thënë, kanë qenë në shkolla të tjera, sepse edhe vetë nuk jetuan në qarkun e Tiranës. Kështu që mendoj që ka qenë një shkollë shumë e rëndësishme për të pas këto 20 artistë të hershëm shqiptar që për mua janë baballarët e artit tonë. Dhe duhen respektuar deri në fund, pavarësisht dikush ka shumë vepra, dikush ka më pak vepra. Motra Xhengo, mësimet e para i morën në shtëpi, i morën nga babai. A kishin gjithmonë artistët e fillesave, si thua, mësuesit e parë, apo kishte prej tyre që thjesht kishin zbuluar pasionin tek vetja dhe fillonin studimet në akademi ku shkonin jashtë? Në përgjithësi, studimet o janë bërë tek shkolla e vizatimit, ose ato më të hershmit i kanë marrë pranë familjeve të tyre, por ka edhe artistë të cilët shkonin tek artistët e tjerë. Për shumë, kemi Simon Rotën që studion tek Kolid Romeno. Kemi pastaj, si thua, është dhe Dera Gjati, një artiste e cila nuk, po themi artiste, por që nuk arriti të përfundon të shkollat, por që është gati vajza e parë që shkoj në studion e Kolid Romenos, por që studimet i undërpren nga martesat edhe tjere që ka një historinë vete. Gjithmonë janë tre burime. O do shkoje tek një artisti më përparshëm që kishte zë në qytet, si që ndodhë me Shkodrën, sepse Simon Rota kishte edhe fishtën pedagog të partë të vizatimit në shkollën në Franceskane, ku studioj. O do kishe familjarët të tu, babajnë ose nënën, po themi, por në këtë ras babajnë si që janë motrat Xhengo, ose babaj do të qonë të jashtë si që qoj Kristinën në një vënd tjetër për studuar, ose vetë, po themi, situata e një qyteti, e qonë të fëmin, pasi mbaron të një shkollë të mesme, si që është Andrea Kushi që ishte dhe ky në Shkodër, por që është jo nga familjet kristiane, katolike, por është nga familjet e krishtera, ortodokse, kalon dhe studion në Beograd, pra e merë studimin në një zonë tjetër. Natyrisht duhet ketë një inicial, që meret me artë për të pas një fëmi me artë. Nuk mund të vi në një sistem bosh, në një enë boshe. Dhe duhet gjithmonë një mjeshtër fillestar. Po, duhet një mjeshtër fillestar të tregoj rrugën. Zonja Kuka, përmendët pak më parë, thatë që kryesisht familjet prej nga vinin artistët e fillimit të shekullit të 20 ishin familje katolike. Në një farë mënyrë më të hapur se sa familjet muslimane. Në fakt, ka artist edhe musliman që u bën më pas artist. Si çfarë ndodhte me këta artist që vinin prej këtyre familjeve? Si futeshin këta në botën e vizatimit dhe si vizatonin këta njerëzit, ndërkohë që feja muslimane nuk i lejonte vizatimin e qenjes së gjallë? Këtë drejt. Spari familjet e krishtera, ku do në Shqipëri, kanë, si thua, kanë vizituar kishat, të cilat janë gjithmonë të pikturuara, dhe natyrisht kanë pikturën fetare, me subjekte fetare, dhe shpesher prindët ose i nxisnin, ose vetë fëmia që shikon të figurën, nxitej për të qenë një piktor. Dhe kjo është gjë e thjeshtë dhe e zgjithshme. Ndërsa në arsyetimin tjetër, kur kemi një familje të muslimane dhe që e nxit vetë vete një individ për të qenë një piktor, është një burim i së brëndshmes për të matur aftësitë e veta nëse mundet ta bëj ose nuk mundet ta bën. Por duhet thënë edhe një gjë që populli shqiptar nuk është se kishte fen primar, jo, për shembull fen muslimane primare dhe ato familje që i kishin primare natyrisht që
jo se nuk ju lejoj, por vetë individët brenda familjeve të tilla që kanë një edukim të fortë të fesë muslimane janë të edukuar për të mos e bërë këtë gjë dhe zbesoj që individit brenda familjes i shkonte ndërmend që ta realizonte, domethënë vetveten si një artist, ku do pasuronte figurën njerëzore. Ndërsa për familjet e tjera që janë disa nga ato familje të cilët kanë mbiemrat, të cilët në menjëherë kuptojnë që janë familje të drejtimit musliman, por që nuk kanë edukim thelpsor e musliman në kuptimin e prakticitetit të fesë, natyrisht që gjithkush nga individët brenda familjeve të tilla mund të bëhej një artist shumë i mirë dhe siç shohim, siç është Hasan Reçi e tjerë, janë artist shumë të mirë ose bukuror si dini. Më kujtohet një bisedë vjetër me Sadik Kacelin, i cili më ka treguar që vizatimet e para që i kishin njohur, po dhe që ndoshta i kishin aplikuar, ishin sundukët e nuseve, që ishin në fakt me lule, thjesht dhe vetëm lule, sepse vizatimet e qenieve të gjalla nuk lejoheshin. Ju i referua disa herë Simon Rotës, e përmendët që Simon Rota ishte një nga artistët e vjetër shqiptar që ka pasur mjeshtër Kolidromenon. Dua të ndalim pak te Simon Rota për të kaluar në një farë mënyrë nga libri 20 mjeshtrit e hershëm shqiptar. Është ky libri Simon Rota, është jeni sërish ju autore, është një monografi e zgjeruar e shoqëruar me veprën piktorike të autorit. Pse ndaluat te Simon Rota? Në fakt jeni autore disa studimeve mbi autor të ndryshëm shqiptar. Simon Rota është botuar vetëm pak javë të shkuara. Ke të drejtë, spari puna që kam bërë brenda Galerisë Kombëtare të Arteve, duke qenë në sektorin e studimit, më ka bërë që të kërkoj vazhdimisht, domethënë të marr çdo informacion që shoh. Shumë informacioni i fundit është për Mario Ridon, ku pash një vepër të tij që ishte fantastike, më fjalë. Domethënë janë këtu veprat e Mario Ridon? Jo, ajo vepër nuk është këtu, është jashtë, por është vepër e tij. Dhe natyrisht çdo gjë që shoh e grumbulloj, shqyrë kemi tani kompjuterat, hap foldera dhe the Mario Ridola dhe e vendos. Do të jetë mesa duke studimi radhës. Këti edhe mundet, po do të them që çdo gjë që dëgjohet futet atje, por në arsyetim tjetër është një përvojë prej gati 25 vjeçare në këtë fushë, bën që në t'u drejtohem librave me shumë kënaqësi kushdo autor që më vjen për ta trajtuar jetën e tij në një mënyrë monografike. Por për Simon Rotën ndodh diçka tjetër. Janë koleksionistët shqiptar, që unë do t'i falenderoja që të gjithë, të cilët mbas viteve 90 do të themu turrën në thojza për t'i mbledh veprat e artistëve shqiptar dhe për t'i pas në koleksionet e tyre. Dhe unë jam totalisht e mirënjohëse si individ, por edhe për punën time, sepse janë njerëz të cilët i kanë grumbulluar, i kanë blerë, i kanë restauruar, i kanë pastruar dhe i mbajnë në muret e shtëpisë të tyre. Dhe Simon Rota erdhi si rezultat i dy koleksionistëve të cilët u afruan, si duket mbasi pan një produkt të librave të tjerë, mu afruan për të bërë librin e veprave të Simon Rotës. Atëre komunikimi shkoi shumë më gjerë dhe unë e çova dhe më tutje, i thash, mos mbetemi vetëm thjesht tek punët që u keni, dhe ata ishin shumë dakord, por të bëjmë një tërësi për të parë që sa vlerë kanë punët që u keni bler, në qoftë se nuk themi se sa vlerë ka artisti në jetën ku jetoj. Dhe kështu lindi Simon Rota për një punë të gjatë, do të thosha, kërkuese, ulumtuese, bashkëbisedimesh me njerëz që e kanë njohur, bashkëbisedimi me koleksionistët për të dalluar se kush është tema më kryesore ose kush është, si thua, subjekti më i rëndësishëm që trajtoi Simon Rota dhe sot kemi këtë libër për cilin them që është bërë një punë e tërsishme, por jo bllokuese. Shumë të tjerë mund të marrin sipër në kohë të mëvonshme për ta parë, për ta kritikuar, ose vlerësuar, ose për ta pasuruar si libër. Për ta pasuruar, pse jo, sa herë që dalin vepra të reja, pse jo, megjithatë deri në këtë moment, fal kërkimeve tuaja, veprat e pranishme në këtë libër të Simon Rotës, nuk kuptojnë që e kshojm 360 gradë Simon Rotën, pra, a janë në këtë libër të gjitha veprat që ju keni mundur të zgjeni, apo ka një përzgjedhje gjithmonë? Mendoj që unë përdora dy rrugë, rrugën e kërkimit të veprave në institucionet tona, sepse dihet që
po themi vitet 44 deri në 90, ishin institucionet që interesoheshin dhe që falë tyre sot kemi vepra të shumë artistëve që janë këtu në Shqipëri. E keni fjalën për galerit apo dhe institucionet e tjera publike që mund të kenë në muret e tyre vepra? Edhe në institucione publike të cilat galeria një kohë i mblodhi dhe i çoi në fondet e veta, ose që i kanë nxjerrë në mënyrë të rregullt nëpërmjet një dokumentacioni i cili tashmë dihet se ku është vepra dhe nuk mund të ikin në drejtim të paditur. Mm-hmm. Dhe rruga e dytë ishte të kërkoja në familjar. Mm-hmm. Familjarët e parë natyrisht janë fëmijët e Simonrotës, të cilët një tërësi të veprave të tyre e kanë transportuar për në Itali. Ku jetojnë? Po, ku jetojnë? Sepse mamaja e tyre ishte italiane. Po, mamaja e tyre ishte italiane dhe natyrisht që Simonrota mori në libër, po të çfletohet, do të shohim se si Simonrota pikturoi të dy botët. Po të marrim maman e, po themi, gruan e Simonit që quhet Karla dhe pikturën që i ka kushtuar mamas së Karlës, dhe po të marrim dhe pikturën që i ka kushtuar shaqes mamas së vet, Simonrota, do të shohim dy botë të ndryshme, të mrekullueshme, të ndryshme që rinë bashkë, por që na tregojnë dy kultura skajshmërisht të ndryshme për edukimin e një individualiteti si që ishte Simonrota, por edhe të individualiteteve të tjerë shqiptarë të cilët studiuan jashtë dhe morën burime shumë të rëndësishme prindimore ose lindore qofshin ato dhe bën si thua kompleksin e artistit në këtë rast të Simonrotës. Zana, Simonrota vjen nga Shkodra, Kolidromeno, gjithashtu, Vangjushmia vjen nga Korça, Motra Dzengo, autor të tjerë vjen nga vëndet ndryshme. Në përgjithsi, cila është geografia që vizatohet në këtë libër, edhe cilat ishin polet qendrore prej nga vinë artistët? Dhe po e nis nga kjo, që polet qendrore të artistëve në fillim, po themi nga vitet 1900 deri në 1920-25, janë dy qendrat e rëndësishme, Shkodra dhe Korça, të cilat ndryshojnë totalisht për mendimin tim nga njëra tjetra, pavarësisht se jetonin në të dy pjesët shqiptar, por nga ndikimet e pushtimeve të huaja, ose nga ndikimet e ardhjeve të huajve, ose dhe nga ndikimet e daljes të shkodranve, ose të korçarve, jashtë Shqipërisë, krijuan fizionomin e këtyre dy qyteteve. Pra, kemi dy qytete të ndryshëm. Nëse Simonrota flet për një lloj prapambetje në Shkodër që ai e quan anadollak ose e quan njerëz pak të sertë, njerëz të egër, të cilët në kuptim në gjithmonë në thojza apo të egër në kuptimin e komunikimit që mund të vriteshin edhe për një fjalë goje, mund të gjuan. E pengonin për të pikturuar me gjitha. Po, e pengonin Simonin dhe mund të ka pas raste që kanë dashur si gjuajnë me gur, domethënë të ti gjuash njeriu me gur do të thotë abdesesh, ta mbarosh me fjalë. Kurse në Korçë ndodh krejt e kundërta. Kemi Vangjushmion, Spiro Dzegën, Vangjel Zengon, të cilët kanë tjetër fizionomi, kanë një butësi në kërkimin e zhvillimit të artit, pavarësisht se në nivele, po themi naive, ose në nivele të zanatçiut në fillim, kur shkojmë deri tek Vangjushmio që vjen si një profesionist i mirë informuar, por janë dy polet e para, të cilët kanë ndryshesa të mëdha me njëri tjetrin. Dhe duke lexuar jetën e Vangjushit zbulon një gjë tjetër në Korçë, sepse zbulon edhe si thua bamirësitë që bënte një korçar për të ndërtuar qytetin e vet, për të ndërtuar bulevardin Shëngjerë, që janë dokumentuar ende sot. Po, që dhe këtë siç bënte familja Mihori, për shembull, ose që ndërtonte bibliotekën ose spitalin që janë ndërtesa ose të një shkolle ose kishën në fund fundit, dhe ndryshe ndodh në Shkodër ku kemi deri në fund atë sundimin e fort turk, dhe që ishte shumë i fuqishëm dhe në familjet e krishterë. Mm-hmm. Nuk ishte vetëm në familjet mislimane, ishin ligje turke të cilat sundonin në këtë rast. Pra dhe zhvillimi i artit është paksa i ndryshëm në të dy qasjet, ndërsa Simonrota i kushtohet qytetit vet. Domethënë simbolika që ne mund të njohim Simonin është ai pikturoi qytetin e Shkodrës dhe njeriu në Shkodrës, mm-hmm, që ne nuk e shohim më, nuk ekzistojnë më. Dhe për këtë arsye them Simoni do të jetë një figurë shumë e rëndësishme sa do të shkojnë shekujt, çdo kush që mund ta marrë në dorë do të përftojë një qytetërim i cili nuk është më në vendin tonë. As Shkodra, as veshjet, por as portat e mëdha tek këtu janë duke u zhdukur. Është një dokument i ruajtur. Po, është tamam një dokument figurativ, përposja i ka lënë një po themi shënime të kujtimeve të tij që janë shumë interesante dhe që zbulohen dhe që zbulojnë librin dhe figurën e Simonrotës dal nga dal
edhe përmjet shkrimeve që ai ka mbajtur her pas here në kujtesa të kohëve që ai ka kaluar. Zëra, jemi shumë afër fundit të bibliotekës, dua të flasim dhe për një detaj që del pak jashtë kuadrit të artit pamor dhe të pikturës. Edhe në informacionet që keni dhënë, po dhe informacionet që dihen, për shembull dihet që Kolid Romeno, që ju e quani babai i pikturës shqiptare, ka qenë gjithashtu fotograf, ka qenë gjithashtu arkitekt, urbanist. Në libër mësoj që bukurosh se i dini, është marrë me teatrin, ka pas pasion teatrin, ka luajtur në teatr, edhe në filma. Odise Paskali ka studiuar filologji. Për te piktorit dhe skulptorit të kjo 20 që të cilës ju i erini referuar, çfarë ka kurioze për të treguar? Natyrisht, të gjitha këto unë i kam zbuluar duke lexuar në jetët e këtyre artistëve. Dhe është interesant që deri në vitet 40, artisti i artit pamor mund të ishte edhe një aktor, mund të bënte edhe dekore, mund të bënte edhe, po themi, dekoret e kishave, mund të bënte edhe skica për të ndërtuar shtëpi vila, siç është në Shkodër, për shembull, ato shtëpiat në piacën e Shkodrës që janë dy katëshe dhe që janë skicuar nga Kolid Romeno. Pra, artisti, ose si është Zengo, që e pikturon të mbi 12-13 herë ka pikturuar Skënderbeun që kemi në Kalin e Bardhë, që është një kopje që është në Galerinë Kombëtare të Arteve. Pra, e pikturon të për të mbijetuar dhe shitej Skënderbeun atë ko, kur jetoj Zengo, sepse po vinë të situash periuda e rilindjes kombëtare ose e shpallis së panvarsis ku figura Skënderbeut ishte shumë e rëndësishme. Ndërsa, bukurosh se i dini që më punon edhe në fushat e, po themi, të pikturës, por edhe në fushat e aktrimit. Njësoj si Hasan Reçi, që është një, e përzjedhi në një kompani italiane, i përzjedh portretin, e shenë në rrugë me atë kapele në Republikë, me një ekspresivitet i arzakonshëm të portretit ti dhe e përzjedh për qënë si tu është një loj modeli ose një loj aktori i ri shqiptar. Por që, do më thënë, kanë bërë mbjetesën, nuk kanë punuar thjesht si piktor ose si artist, si që mund kemi në përvojat në vëndet të ndryshme dhe botës. Por vite 20, në bazë, do më thënë, kur vjen 24 dhe fillon dhe ynë realizmi socialist, po të shikosh të gjithë, kanë punuar si mësus në shkollat e vizatimit. Shkollat 8-vjeçare, 9-vjeçare. Në lëndën e vizatimit. Po, në lëndën e vizatimit dhe të pikturës, ose skulpturës, pra në liceun artistik kryesisht, dhe disa prej tyre kanë dhënë mësim edhe në akademinë ose institutin e lartë të arteve që u krijua në 61-shin. Pra, kanë bërë mësim dhënje në artë. Këte janë 20 mjeshtrit e parë që do të pasojnë nga mjeshtrat të tjerë në librat pasardhës. Zonja Varvarica, faleminderit që ishit në bibliotekë. Faleminderit ju që i dhatë të rëndësi këti libri, sepse është vërtet i vogël, por që mendoj që duhet ketë një vlerë për familjet shqiptare. Do të takohemi në librat e radhës sërish. Faleminderit. Të dashurmiq, faleminderit dhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Zana Varvarica Kukën. Folëm për librin 20 mjeshtra të hershëm shqiptar. Bashkë do shihemi sërish pas një jave. Deri atëherë, mirupafshim.